dashur Lore? Në konferencën Karta e Adriatikut të zhvilluar në Tiranë, zëvendës asistentja e sekretarit amerikan të mbrojtjes Laura Cooper, u shpreh se shqiptarët dhe amerikanët kanë qenë gjithmonë bashkë në kohë të vështira. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të shprehin solidaritet me Shqipërinë pas tërmetit të 26 nëntorit që la pas 51 viktima. Gjatë konferencës, zyrtari amerikan vlerësoi kontributin pa kushte të gjitha vendeve, të cilat reaguan menjëherë pas kësaj ngjarje. Do të doja të filloja me ngushëllime për familjet që vuajtën si pasojë këtij tërmeti. Shtetet e Bashkuara janë miqtë të Shqipërisë, si gjithë amerikanët dhe shqiptarët që kanë qenë bashkë në kohë të vështira. Të gjitha vendet që janë sot këtu kanë reaguar pa asnjë kusht dhe kanë dhënë mbështetjen e nevojshme për të ndihmuar Shqipërinë në këtë periudhë të vështirë. Shtetet e Bashkuara qëndrojnë afër Shqipërisë, partneritetit me të gjitha vendet e rajonit. Shqipëria gjatë vitit 2019 ka pasur kryesimin e nismës SBA Karta e Adriatikut dhe për këtë ka marrë mirënjohje nga zyrtarja e lartë, sipas të cilës ky vit ka qenë produktiv. Shqipëria është një shembull i jashtëzakonshëm për të mbështetur operacionet e NATO-s në të gjitha koalicionet dhe kohët e fundit në kuadër të luftës së gjirit. Do të doja t'ju siguroja që angazhimi i Shteteve të Bashkuara për aleancën e NATO-s mbetet shumë e fortë. Vendet tuaja janë të rëndësishme për sa i përket ofrimit të sigurisë, jo vetëm për vendet e rajonit, por edhe në kuadër ndërkombëtar. Dërsa ministri e mbrojtjes Olta Gjaçka nënvizoi se shqiptarët nuk janë kur vetëm, por kanë gjithmonë mbështetjen e SBA. Me praninë tuaj këtu, donim të tregonim qytetarëve shqiptar që nuk janë kur vetëm në orët e tyre të vështirësisë, siç në fakt është edhe qëllimi i këtyre iniciativave dhe qëllimi i aleancës tonë të NATO-s. Unë dua t'ju falenderoj shumë, t'ju falenderoj gjithve personalisht në emër të qytetarëve shqiptar për gjithatë çfarë ju personalisht por edhe vendet tuaja kanë bërë për të ndihmuar në përballimin e kësaj ngjarje shumë të rëndë për ne. Shqipëria është një ndër vendet e rajonit më aktive në kuadër të iniciativave rajonale.